Nuk e baja se status rati, sepse nuk du me shfrytzu fatkeqësinë e kërkuj. Përshtyshje tjera janë se cili ka të meritet edhe dobësitë e veta. E ke thonë pa vërtet më dhe gaz në studiantimi, prandaj edhe të kom thirrë që ke thonë në studiantimi para zgjedhjeve, ka qenë se zgaboj bashkë me Baselil, ke thonë që Hashim Thoçi ka kërkuar nga gjykata August për më liru për babojnë e tij, sepse nuk e ka pas smur, por e ka bëu këto me qëllim të zgjedhë. Domethënë, kjo është një pavërtetë e madhe që e ka thonë ti studentam. A ndjen vetëm fajtur edhe keq për këtë pavërtet? Absolut, ai nuk është, s'ka qenë smundje, por nuk ka qenë smundja serioze, saqë me ardh prej. Jo, s'ka qenë serioze gazi, ai vdesh njëri krejt. Vdesh mas një muaj ditë, mas një muaj. Mas serioze se me vdek nuk ka kush. Po mas një muaj, do thotë mas një muaj nuk dihet edhe unë te mund na me qenë ai. Natë kus ka qenë serioze sepse po të kishte qenë kishte ndodhur organizime që ndodhe para një javë që sjellën. Pse çka ka pas me kërku Hashimi përveç babës me po? Unë konsideroj që ka qenë rrethonat jashtëzakonisht pa përshtatshme sepse ka qenë kulmi fushatës zgjedhore dhe na e dim që po tash mos të flasë ende me sa dion është koha e ngushtim atje. Po na e dim që përdor çdo mundësi zotriu për të bën fushat dhe vetë fakti kur era tash para vdekjes babait, që duhet të çuo gishtin që simbolizon partinë e tij dhe të mundu me elektrizuar njerëz tregon që ma tepër në publik është po fjalën, pse në mënyrë se kemi po mi në publik është po ma tepër që ka pas qëllim. Gaz kjo në një farë moment për demantave vetën se pak më herët thonë që domethënë ai nuk ka qenë udhëheqësi i ushtrisë çlirimtare të Kosovës, thonë nuk ka qenë themeluesi i ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Asnjë s'ka. Po tash po thuhet domethënë që e ka elektrizuar Mosën, domethënë po pas ka mundësi me elektrizuar. Si politikan. Po çka ka nevojë me frigu Albin Kurti aty kur ai po thotë që domethënë unë nuk fitu zgjedhje, nuk jam unë. Nuk ka adopsione, domethënë është një farë. Jo. Nuk friksohet Albinës edhe vizita s'ka bëj me Albinën të vendosur sektori analizës, që vendosun që ka speciale. Po se disa po ma kupton më thelbin e pyetjes, unë po tham që domethënë nëse ka ol Hashimi edhe ka shfrytzuar edhe për fushat, s'ke nevojë me tutut. Mos i ka ai dop se edhe ta shfrytëzon për çka të qof. Po s'ka bëj me Albinën, ke ka të bëj me sektorin analizës. Ka të bëj me histori i vetvendosis. Jo, unë më tepër mundura me përkrah një linjë drejtë që unë mendoj se nuk jam antarësuar në asnjë parti, nuk di sa e dini. A mendon që është e drejtë kjo sa që ndodhi në Ministrinë e Bujqësisë? Si jetim perfekt, parimisht, si jetim. Mi po si spektakël asnjëherë, prokurori shtetit ka obligim, detyrim, kushtetues dhe ligjor me kujdes për drejtat dhe liritë themelore të personave që kanë në hetim dhe me rrugë dinjitetin e tyre, sepse ekziston prezumim pafajësisë. Dhe në këtë fazë njerëzit më bën gjykim publik shumë herën, sepse ne e dimë se shumë hetime fillojnë, zhvillohen, mbyllen, pastaj ndodhet që hullata këta akuza, pastaj ndodhet që shmolla kresit pafajshëm me gjykim meritor, prandaj njerëzit duhet të rrugë dinjitet se ata kanë fëmijë, ata kanë bashkëshort, ata kanë prindër, duhet të rrugë dinjitetin secilit. Mi po si jetim perfekt ato ne kanë dhënë. Edhe ne jemi na hetu çelëti. Po avokat? A pajtohesh me këto që vetë bozi? Jo, absolutisht me gjithë respektin secili ka mendimin e vet, dhe këta kemi edhe nënën 40 Kushtetutës të Kosovës për lirinë e shprehjes, por ta mohosh Hashim Thoçin, si lider të OÇK-s është sikur të thuash që në 12 të ditës është natë, ose dilin ta mohosh në mes të ditës. Po ka mohuar vetë, e ka mohuar. Prandaj atë që pretendon dikush që Hashim Thoçi s'ka qenë lideri i OÇK-s, janë proces verbalet në konferencën e Rambujës, ku ka qenë kryetari i delegacionit të Rambujës, ka qenë shpallësi i pavarësisë, është quajtur Washingtoni vetë ka lexuar deklaratë George Washingtoni nga vetë Joe Biden, dhe historia e Kosovës për liri dhe për çlirim dhe për pavarësi e ka veç një emër, ai mundet edhe mos më ekzistuar një ditë, por është Hashim Thoçi. Dhe brez pas brezit do të mësohet se ai ka udhëhequr ushtrisë. Kjo është e vërtetë, fëmijët ato të me kanë më mësuar që dikush e shpalli pavarësinë. Ai dikush është Hashim Thoçi. Varet në cilën kohë mësoj historinë sepse historia e Kosovës. Tha ka qenë dikush tjetër, do të na shpjegon kush ka qenë pas Hashim Thoçit ose s'ka qenë Hashim Thoçi. Mirë, Hashim Thoçi. Se jurista jena. Në televizion që janë që përfshin gjithë globin ka thonë se unë kam qenë larg via frodit, me mohon kategorikisht ekzistencën e drejtorisë politike, po ata që fiktive. Po mirë, po ai vetë po thotë. Fiktive kallash në front. Deri sa thot. Edhe e ka qenë me kallash. Gazë ko 97 është ditë 15 vjet nga prokuroria. Çka korat na vetë me Serbën, Danica Marković që ka ndjek.
Qa ka në drejtë, ka të nëzit për pjetë në Dishta me ja bëhen një pyetje që ti Gjevdes Makiqit, ai avokat të burë, se ky ka folë shumë pa vërtet apo folë në për studio, asnjë fjalë, asnjë fakt si ka dole alo dhe kush po quhet me vokacin penal për shpifje. Njën nuk ka do që s'kom thone. Që që interviste mija që... Po pas më pas zonën e burë më këshi po pa di. E mbron liria shprehjes. Ky është frytëzon si avokat dhe çdo shtetari i Kosovës e ka të drejtën e lirisë së shprehjes. Edhe unë jam kritik. Po vetë ka të drejtë me shpifje. Edhe unë jam kritik me edhe vazhdimisht shkruaj kundër qeverisë, kundër Albin Kurrit, i cili mashtron qytetarët dhe mbron neni 14. Për ndryshe, keni thënë si shumë shtet demokratik. Asnjë fjalë kudo që manush po siç kam thonë. Keni thënë që gjykata speciale nuk mund të merr hashimin korremor. Keni thënë që kam shku me vetëm 3 muaj ditë kam shumë më fort në kulshu. Keni thënë po lëshohet me 12, me 24, me 23. Të gjitha këto nuk fillimisht këto nuk vjen për këtë kur. Këtë ka ndodhur që më thonë, unë jam edhe intervista që i kam dhënë para 6 vite me pikë me presë asnjë sa shëmton që i kanë ndodhur një padrejtësi në procedurë penale, edhe ti ndoshta në rast këtu që të kanë ndodhur edhe vazhdimisht lufton për drejtat tuaja. Por në një farë mënyrë ti vetë ndoshta viktimi në procedurë penale të padrejtë. Po ne kam gjykim. Që është në mënyrën më më kam gjykim formë spera janë s'ka gjë për këtë. Nuk di përfundimit. Po shoj është më vënë kushto në vendim të gjykimit për formës prej. Atë pse më janë ndaluar vizitën për gjykim formës prej që është i pafajshëm. Pret nuk ka gjykim formës që është i pafajshëm. Para burgimi e den që nuk duhet më caktu ndaj një personi që dorëzohet. Po veç nuk ka dha gjykim formës prej që është i dënuar. Ka janë drejtë. Ta që është domosdoshmë që është pa fajtor. Ai ka qenë para aktit kryes ka pasur edhe kush kanë për ata nuk mund më marr që ka se na po flasim tash si avokat gaz, nëse një njerëz për shembull që spelon mashimin, po për shembull nëse Gjevdeti është i akuzuar dhe nuk i ka marrë vendime hala me shpall fajtor apo jo, a kanë drejt, domethënë juridikisht a ka drejt një gjykat më janë ndaluar se më janë mohu me po momentet e fundit prindin e tij të vdekur? Jo, veç pak duhet të ndryshtë. E po rast edhe në publiku dol keq. Është diskutuar shumë. Gjykata dhomët e specializuara të Kosovës në Hall, Kolegji Penal apo trupi gjykues dhe gjyqtarja e procedurës paraprakës së hashimit ka dy procese. Nuk ja kanë shqyrtuar fare kërkesën e avokatit. Jo që ja kanë refuzuar, nuk ja kanë refuzuar. Domosdoshmë s'janë merr me ta hiç. Por kjo është më super skandal në shekullin e 21. Në vitin ka ndodhur në gjykatë mund përveç ato të Bolshevikit. Ti shqyrtuar dhe ti refuzuar, i kishim diskutuar si avokat në Kosovë dhe si opinion publik, i kishim diskutuar arsyet pse. Se mundet me pas një arsye pse se kanë. E vërtet. Mirë, po ideja është që nuk e kanë shqyrtuar fare. Dhe mishet ti çka thonë kum dorëzu kërkesën në ora 14 ditën e vdekjes së Bacit Haxhi Thoshi dhe po të kishte një gjykatë normale me standarde ndërkombëtare të drejtësisë, që është lyp edhe kolegu im edhe unë, edhe të kishte një dinjitet dhe ndërgjegje të gjyqtarëve, aja kërkesë duhet të shqyrtohej brenda orësh, sepse vorrimi ishte në nesërmen dhe çështja ishte natyre super urgjente. Prandaj ndaj Hashim Thoshit ka çështje politike, jo juridike. Është përsekutim politik. Çka i vjen kjo? Trupi gjykues dhe gjyqtar procedurës paraprakës merren fare me kërkesën e natyrës humanitare dhe urgjente. Moshtrua duhet patjetër. Duhet të pasë epilog. Duhet të pasë përgjigje. Do të fol për pjesëmarrjen vërrë. Moshtrua duhet patjetër. Moshtrua patjetër duhet.